mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Lara si bërë në shtëpi që do të bëjë sobën tuaj të shkëllqej si të ishte e re. Besojmë se të gjitha zonjat që kujdesen për shtëpin janë të një mendimi, Pastrimi i sobës është puna më e vështirë dhe më e bezditshme kur bëhet fjalë për ritualet e pastrimit të shtëpisë. Do të japin fund edhe kësaj vuajtjeje dhe për këtë nuk do t'ju duhet të blini solucione me kimikate. Mund të përgatisi një solucion në shtëpime për bërës kritësish natural, që zëvëndëson plurët larës toksik dhe e të shtrejnët. Ja për bërës që na duhen, lëkura e një portokalli, lëkura e një limoni, një lukë gjellët sot buke, 100 ml uthull molle, në mungesë të saj mund të përdorni uthull të zakonshme, një lugë gjellë e rozmarine e grimcuar dhe një shishe me spray. Së pari duhet të qëroni portokallin dhe limonin në një vazdoj qelë që e shtoni mbetje të lëkurave të frutave edhe uthullën. Mund të shtoni dhe pak rozmarin si pas dëshirës. Kjo e fundit arin të absorboj erën në uthullës. I lini për të tretën për 5 ditë, Më pas, filtrojeni lëngu në përfituar dhe kalojeni në vazdoj e qitë me një shishe spray. Në momentin që do të lani sobën, hidhë fillimisht pak sot buke edhe më pas filloni të spruconi lëngu në përgatitur. A i do të filloj të nëzirë fluska me një herë, prisni 20 minuta dhe pastroni sobën me një sëngjerë të njomur me ujtë të vakët. Me këtë mënyrë, do të mund të ishni edhe njëllat më të vështira në sobë dhe më e rëndësishme nuk e përse të shetsoni për substancat kimike të dëmshme për shëndetin tuaj mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.